Abdullah ibn Haram, një shoku pejgamberit Allah, baba i Xhabirit, që kishte shumë fëmijë dhe mërçanti shumë vajza, nën vajza, në ditën e Uhudit, në ditën e Uhudit, ftohen musliman që të mbrojnë Medinën, që të rezistojnë dhe i mushrike. Abdullah ibn Haram i qetë shortë me gjelin e vetë Xhabirin, cili nga atinve po i gjeben shorti me dalë në gjihat, dhe cili nga ato do të kujdeset për familën, i be shorti babës. Abdullah ibn Harami, thot Abdullah ibn Harami, o gjali em, valla të du dhe të kisha dhonë për parësin gjdo vend dhe në gjdo aspek përveç e këtuit. O gjali em, në këtë qërshja gjennetja Allah, s'po muj me të dhonë gjennetin e Allah, pelakumoj për vetë. Del Abdullah ibn Harami dhe vritë dhe vden shahit, vjen Xhabiri, e shiqon babën e vet, janis me çajt, Xhabiri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Xhabir, nash çaj, nash mos çaj, on e po të njoftoj diçka, që Allahu deri sot, nuk i ka fol as kujt direkt pa ndërmjetësim, babës tan i ka fol Allahu direkt dhe i ka thon, ja Abdullah, kërko çka të duash, se do të plotësoj dëshirën tone, thot tha baba jot, o zoti jem, ma mundëso dhe njëherë, ma mundëso dhe njëherë, të rikthena në dunjo dhe të vdes për Allah, për çka kse e din se çka Allahu azze o gjel, Allahu azze o gjel si ka gostitën ata që e kanë mbrojt dinin Allahu, dhe e kanë dhonë jetën për të mbrojt dinin Allahu, Allahu azze o gjel i ka thonë, ja Abdullah këtë, ja kanë bo obligim vetës ti me mos ja bajnë, pa është një vdekje që nuk rikthehet, tha atëre njoftoj familjar të mi, njoftoj dashamir të mi, për atë të cilën e kemi gjetë të këti, Allahu mërë përsi për që ti njofton, dhe zbriti fjallën Allahu, wa la tahseben në ledhine kutilu, fi sebilillahi emuat, belahjaun wa la killa të shurun, abo belahjaun e ndarabbihim jurzakun, farihina bima atahumullahu min fadli, mos me ndoni se ata të cilët kanë vdekën për Allahun azze o gjel, janë të vdekur, ata janë të gjallë, të fërnizuar të Allahu azze o gjel, janë të cilët të gëzuar me gostit që Allahu azze o gjel i ka bo për to.